Përshëndetje, ju njohim me lajmet flash. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi deklaroi se procesi liberalizimit të vizave është prioritet për qeverinë e Kosovës. Kryeministri Thaçi tha se javët vijuese janë vendimtare për këtë proces. Thaçi u kërkoi ministrave të tij që të mos lejojnë të humbet kohë, por të zbatojnë kriteret e kërkuara nga Bashkimi Evropian që qytetarëve të Kosovës të mundsohen të udhëtojnë pa viza. Në takimin e Komitetit Drejtues për Liberalizim të Vizave, Kryeministri Hashim Thaçi kërkoi nga ministrat e kabinetit të tij zbatim të detajuar të kritereve dhe rekomandimeve sa i përket procesit të liberalizimit të vizave. Ju ftoj që ju personalisht të monitorin zbatimin e kritereve dhe të kërkoni llogari nga stafi juaj në rastet kur nuk përmbushen kriteret me kohë dhe me kualitet të duhur. Javët dhe muajt ne vijim janë vendimtar për procesin e liberalizimit e vizave. Shumica kritereve tashme i kemi zbatuar, kështu që mos lejojmë asnjë kohë për atë pjesën e mbetur që të vonohemi në këtë proces. Mos lejojmë që për shkak të neglizhencës dhe mos angazhimit të vonohet vizja lirë shtetasve tanë pa viza në Bashkim Evropian. Ministra e Integrimeve Evropiane Vlora Qitaku vlerësoi përkushtimin e institucioneve të Kosovës për zbatimin e kritereve. Ajo tha se kriteret janë shumë afër përmbushjes, duke luftuar krimin e organizuar, korrupsionin dhe trafikimin me qenia njerëzore. Edhe unë si koordinatore nacionale për liberalizimin e vizave, së bashku me ministrin Regepi, kemi knaqësin të vlerësojmë përkushtimin dhe angazhimin e të gjithë kolegve nga institucionet e Republikës së Kosovës në zbatimin e kritereve të nevojshme, e këtu dua posaçërisht t'i falenderohem edhe Kuvendit të Kosovës për aprovimin e pakos legislative, por edhe agjencioneve të pavarura, të cilët pa u kursyer janë angazhuar në këtë proces dhe kanë arritur të bëjnë një punë të madhe. Ministra Qitaku tha se numri i migruesve ilegal nga Kosova është duke rënë dukshëm, duke vlerësuar se ky ndryshim është rezultati i vetësimit të qytetarëve. Kryeministri Evropian Vlora Qitaku priti në takim delegacionin e senatorëve francez që njëherësh formojnë grupin e miqësisë në mes të Francës dhe Ballkanit Perëndimor. Në këtë takim u diskutua për marrëdhëniet bilaterale ndërmjet dy vendeve, subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës dhe në veçanti avancimin e perspektivës evropiane të Kosovës. Qitaku informoi delegacionin për progresin në fushat e identifikuara në studimin e fizibilitetit për fillimin e negocimit të marrëveshjes për stabilizim asociim, si dhe për marrëveshjen me Serbinë të arritur në Bruxelles. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon e ka dënuar vrasjen e pjesëtarit lituanez të Uleksit duke kërkuar hetim të shpejtë dhe gjithëpërfshirës që autorët e këtij akti qyqar të nxirën para drejtësisë. Edhe SBA-t e kanë dënuar sulmin e djeshëm në veri, duke thënë se në Kosovën e sotme nuk ka hapësirë për dhunë, kërcnime dhe kanosje. Zëdhënësja e Departamentit Amerikan të Shtetit Marie Harf ka thënë se SBA-t i bashkon thirrjes së përfaqësuese së SBA-s Catherine Ashton për shtimin e përpjekjeve në zbatimin e marrëveshjeve të arritura për normalizim marrëdhënies në mes të Kosovës dhe Serbisë. Një gjë e tillë sipas Harf mund të bëhet ndër të tjera përmes zgjedhjeve të lira, të drejta dhe gjithëpërfshirëse lokale të Kosovës që do të mbahen më 3 nëntor. Ndaj incidentit të djeshëm ka reaguar edhe zëvendës kryeministri i qeverisë së Slovakisë Miroslav Lajçak, duke thënë se ky ishte krim i tmerrshëm dhe se duhet të tregohet në mënyrë të qartë se nuk ka tolerancë ndaj këtyre incidenteve dhe se e gjithë shoqëria duhet ta dënojë krimin. Zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë Hajreddin Kuçi ka deklaruar se vrasja e doganierit të Uleksit ka për qëllim dëmtimin e rendit dhe ligjit, por se institucionet e vendit dhe ato ndërkombëtare nuk do të nzbrapsen përballë veprimeve kriminale. Kuçi i bëri këto komente pas takimit me komandantin e KFOR-it Salvatore Farina. Ky fundit ka thënë se KFOR-i do të vazhdojë ta kryejë detyrën dhe se në çdo moment do të jenë vigjilent dhe do të punojnë për të ofruar një ambient të sigurt në Kosovë.
Një shpërtim i fuqishëm ka ndodhur sot rreth orës 5:45 minuta në lagjën e Bosnjakëve, përkatësisht afër ndërtesës së zyrës së postës serbe në veri të Mitrovicës. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Baki Kelani ka njoftuar se përveç dëmeve materiale nuk ka të lënduar njerëz. Ndërkohë ende nuk dihet lloji i materialit shpërthyes, ndërsa policia i ka nisur hetimet për sulmin. Oda Ekonomike e Kosovës prezentoi raportin gjetjet mbi ambientin investiv në Kosovë, aktivitet ky në kuadër të klubit të investitorëve të huaj. Problem kryesor sipas këtij raporti vlerësohet të jetë mbrojtja e investitorëve të huaj nga ligji aktual për të investuar në Kosovë. Kryetari Odës Ekonomike të Kosovës Safet Gërxhaliu tha se qëllimi i këtij raporti është që të kuptohet gjendja reale e ambientit investiv në Kosovë dhe segmenti ku Kosova duhet të punojë në tërheqjen e investimeve të huaja. Nuk kemi arsye që të jemi aq të relaksuar për investorët dhe investimin të huaja, një realitet i cili shumë më tepër na obligon që të jemi më aktiv në përmirësimin e ambientit, krijimin e kushteve më të vullishme për investorët huaj dhe mbi të gjitha në përmirësimin e imazhit si garant e atraktivitetit për tërheqjen e investorëve të huaj. Por sipas këtij raporti, problem kryesor vlerësohet të jetë mbrojtja e investitorëve nga ligji aktual. GIZ-ja dhe nuk po them asgjë të re, është e mendimit se investimet e huaja në Kosovë kanë perspektivë vetëm nëse përmirësohet ambienti biznesor në Kosovë, nëse forcohet stabiliteti ekonomik, nëse rritet konkurrencshmëria e sektorit privat të Kosovës dhe nëse përmirësohet sistemi i arsimit dhe kualifikimit profesional. Këtë analizë komentoi edhe njohësi i ekonomisë Ibrahim Rexhepi. Asnjë indikator nuk ka trend të pozitiv. Fatkesisht është realiteti në Kosovë, i cili edhe reflekton në të gjitha problemet, nuk është që vetëm sa investitor të ujë, kurë dhe sa pare kanë qenë, por është një prej segmenteve për ideja për financimin e zhvillimit edhe për perspektivën e qytetarëve. Anketa lidhur me analizën gjetjet mbi ambientin investiv në Kosovë u realizua në qershor dhe e korrik të këti viti dhe tregoj se përqindja e madhe investuesve kanë deklaruar se do të konsideronin Kosovën vend për investime të tyre të radhës. Si pas raportit, problemet e tjera për të investuar në Kosovë investitorët e huaj janë kamatat e larta, të vëshëja e lartë për lënd të parë, procedurat për marjen e lejeve për ndërtim e problemet të tjera. Grupet rebele të Sirisë në qytetin e Azazit janë pajtuar për një armpushim midis tyre. Luftimet midis grupeve rebele në Siri kanë rritur shqetësimet për luftë brenda një lufte. Si pas marveshës për armpushim në qytetin verior të Azazit, dy grupet rebele janë bajtuar të këmbejnë edhe të burgosurit dhe të dorzojnë pronat e mara nën kontrol. Shteti Islamisti Irakut dhe Siria, grupe këto të lidhura me Al-Kaidën, kanë marë kontrolin ndaj qytetit verior të Mërkurën nga ushtria e lirë siriane që mbështetët nga perendime. Luftimet midis grupeve rebele në Siri kanë rritur shqetësimet për luftë brenda një lufte. Përleshjet ndodhën vetëm pak kohë para skadimit të afatit të fundit që është e shtuna për Sirin që të dorëzoj një listë të rezervave të saj të armëve kimike në kuadër të marveqës ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia që vendit të shkatroj gjithë arsenalin e ti kimik. Zovendos Ministri Ashtëm Rus, Sergej Ryabkov, aktualisht është duke zhvilluar bisedime në Damask rreth marveshjes, rreth së cilës vazhdon të ketë mos pajtime dhe opinionet të ndryshme, madje edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia. Sekretari Amerikani Shtetit John Kerry ka thënë se një raport definitiv i Kombeve të Bashkuara ka dëshmuar se qeveria e Sirisë qëndron pas sulmit kimik të 21 gushtit në Damask. Por Damasku i mbështetur nga Moska insiston se forcat rebele qëndrojnë pas sulmit në periferin Guta të kryqytetit sirian. Presidenti Sirisë Bashar al-Assad ka thënë në një intervistë për Fox News se do të duhen të paktën një vit kohë që të shkatërohet i tërë arsenali kimik i Sirisë dhe se i gjithë procesi do të kushtojë rreth $1 miliard amerikan.
Së paku 12 persona janë plagosur, në mesin e të cilve edhe një fëmijë moshës 3 vjeç, gjatë të shtënave në një park në Chicago. Raportohet se 3 nga të plagosurit, në mesin e tyre edhe fëmija, janë në rrezik për jetën. Chicago Tribune, duke u mbështetur në burimet e saj, thekson se fëmija është qelluar në kokë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:15 sipas kohës lokale. Ende askush nuk është arrestuar për këtë incident, i cili ka ndodhur në një fushë basketbolli. Në vendin tonë po mban mot me vranësira të pjesshme, temperatura më e lartë e ditës ka shënuar 21 gradë Celsius. Ishin këto lajmet orës 15:00, për më shumë informacione vizitoni faqen tonë të internetit rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.